Qindra objekte fetare u shkatëruan, përfshirë mbi 600 xhami, gjatë agresionit në Bosnjë dhe Hercegovinë, ndërsa në Kosovë u dëmtuan ose u rënuan më shumë se 200 xhami, së bashku me medrese, teqe dhe objekte të tjera vakëfnore. Me këtë rast, Bashkësia Islame e Kosovës, në bashkëpunim me Bashkësinë Islame të Bosnjës dhe Hercegovinës, të enjten me 18 dhjetor, hapin ekspoziten tematike 2 gjuhëshe, kujtesa në fotografi, xhamitë e shkatruara në Bosnjë dhe Hercegovinë dhe Kosovë gjatë viteve 90-ta. Ekspozita dëshmon se rënimi i objekteve të kultit nuk ishte i rastësishëm, por pjesë e një strategjie të qëllimshme për fshirjen e identitetit fetar, kulturor dhe historik të muslimanëve në Ballkan. Drejtori për kulturë dhe veprimtari botuese pranë kryesisë së Bashkësisë Islame të Kosovës flet për organizimin dhe qëllimin e kësaj ekspozite. Ekspozita nesër ka për qëllim që të rikthejë edhe një herë kujtesën asaj që ka ndodhur në fillimisht në Bosnë, e më vonë edhe në Kosovë, për shkatrimin e xhamive dhe monumenteve islame, të cilat soldateska serbe i ka bërë me qëllim të shtyrjes së identitetit të shqiptarëve dhe të bosnjakëve. Është e rëndësishme të theksohet se ekspozita e nesërme që realizohet këtu në Prishtinë është bashkëveprim dhe bashkëpunim i përbashkët me riasetin e Bashkisë Islame të Bosnjës dhe Hercegovinës. 2 ekipet tona, njëri në Prishtinë e tjetri në Sarajevo, kanë punuar që një kohë gjatë, janë harmonizu mirë, kanë sistematizu punën e tyre dhe kanë bërë një punë të mrekullueshme për të argumentuar atë që ka ndodhur, qoftë në Bosnë, qoftë në Kosovë. Shikuesit ose opinioni ka mundësi që të shoh një kulturocid që ka ndodhur ndaj trashëgimisë sonë edhe në Kosovë edhe në Bosnjë, ku janë shkatruar monumente të rëndësishme klasit të parë, të mesjetës, të cilat lidhen direkt qoftë me identitetin e shqiptarëve, qoftë me identitetin e bosnjakëve. Ekspozita hedh në dritë edhe mbi urbicidin për dhosjen e objekteve të kultit dhe krimet ndaj prijesve fetar, duke e lidhur shkatërimin fizik me përpjekjen për zhdukjen e kujtesës kolektive. Kujtesa në fotografi synon të ruajë të vërtetën historike, të nxjisë reflektim dhe të kujtoj pasojat e rënda që shkatrimi i trashëgimisë kulturore dhe fetare lë mbi një shoqëri dhe identitetin e saj. Në maj të vitit 2026, kjo ekspozitë do të hapet edhe në Sarajevo, ndërsa pritet që më pas të shfaqet edhe në vende të ndryshme të botës. Në Kosovë, ekspozita do të qëndrojë e hapur për 1 javë në sallën e konferencave të Fakultetit të Studimeve Islame në Prishtinë.